ujori të lindurit edhe ta 20 me 29 i pari. Pjesë e parë e muajt, dhe në datën 8, keni ulje ngritje, çështje në familje, po esosin durimin tuaj, tregoni më të duruar se do të ketë zhvillime të cilat vetëm sa do t'ju bëjnë të ndjeni më keq, përgjegjësitë tuaja në familje po rriten, idet tuaja me sa duket nuk po vlerësohen ashtu siç ju prisni dhe mund të shfaqen probleme me fëmijët tuaj, ndoshta nga ndoshta mund të jenë më të lëvizur nga ç'duhet dhe po asosin durimin në momentet caktuara. Gjatë pjesës së dytë të muajit, data 13 është e favorshme për të çuar përpara idet tuaja të biznesit e të firmosni kontrata të rëndësishme në lidhje pra me to. Kujdes që këto ide që keni dhe kontrata që do të firmosni të jenë në përputhje me kërkesat e tregut. Kujdes datën 14 dhe 15, si dhe 16, mos veproni me gjëra të rëndësishme. Kujdes gjithashtu, kujdes me relatat familjare, farefisnore, motra e vëllezër gjatë datës 19. Gjatë pjesës së tretë të muajit veproni pa pengesa deri në datën 29, mund të përballeni me vështirësi ekonomike, mos manipuloni me shumë të mëdha parash. Ju që keni lindur tani nga data 30 i pari me 8 i dyti, gjatë pjesës së parë të muajit, ju dha të kuptoni se sa të rëndësishme janë ëndrat tuaja dhe aspiratat që keni për jetën tuaj, si edhe sa të rëndësishëm janë personat që ju mbështesin për t'i arritur këto. Jeni ende duke kërkuar partnerin ideal, data 7-8-9-10, bëni kujdes. Gjatë pjesës së dytë të muajit veproni në datat datën 15 me çështje familjare apo rregullime që po bëni në shtëpi, të papritura ka, por janë pozitive. Evitoni datën 16 për çështje financash, ndihma që ju është premtuar nuk ka për t'ju ardhur gjatë kësaj dite. Gjatë pjesës së tretë të muajit merrni lajme të mira që kanë lidhje me familjen tuaj, banesa juaj ose familja juaj po zjerohet ose po shtohet. Kujdes datën 24, planet tuaja nuk shkojnë siç i keni parashikuar, shfrytëzoni datën 26 për çështje të rëndësishme ekonomike, firmosni këtë ditë një marrëveshje të rëndësishme ose një bashkëpunim biznesi. Pjesa tjetër pastaj është shumë e mirë. Ju që keni lindur nga data 9 me 12 i dyti, pra pjesa e tretë e shenjës tuaj, gjatë pjesë së parë të muajit bëni kujdes datën 7-8-9-10, gjatë cilave me sa duket qëllimet tuaja hasin në rezistencë. Në ambientin tuaj shoqëror nuk gjeni mbështetjen që dëshironi, edhe që keni nevojë, kujdes me të ardhurat dhe nuk firmosim gjatë këtyre ditëve. Gjatë pjesës së dytë të muajit data 11 ju ndihmon të vini një plan tuaj në praktik, suksesi ka për të qenë i menjëhershëm dhe i befasishëm. Data 12 nuk ju favorizon në çështje parash, kujdes se optimizmi i tepërt mund t'ju dëmtojë, qëndroni ju lutem të kthjellë dhe me këmbë në tokë. Data 19 ju ndihmon në çështje ekonomike. Gjatë pjesës së tretë të muajit keni nevojë për optimizëm në jetën tuaj. Datat 20, 21, 25, 26, 31 ju afalin pikërisht këtë optimizëm. Janë data shumë të mira për të mposhtur bllokesa dhe frikën e madhe që keni tani për tani në jetën tuaj. Dilni dhe çlironi dhe shijojeni këtë pjesë të fundit të vitit.